Por në një moment, papritur në familjen Zuna, nuk vinë më letra nga djali i tyre. Çfar kishte ndodhur? Thua se dashuria e tij për familjen të ishte shuar? Çfar bëhej me jetën e tij? Po babi, kam shok të mirë, tha. I shkrova në letër, thashun. Më dërgoj, thashun. Nga është ai shok, po si e quen, edhe nga është. Ta di se cili shok ke. E që këtu, aji, masaj letre, nuk më këtë ma përgjigje. Më vjen një letër anonim. E shkua të shkrimisht atje në letër, edhe nga shoku vetë, jam shoku Ramazanit, po shkruj të letër, po s'mbojnë durët me shkruj, po do të shkruj njoftoj që Ramazani ishte vratë. E unë të për atë kohë, s'kishe fuqi me shku në Beograd, me kërku. Vitet ecin, ëndrat e lëna pas largohen çdo ditë më shumë nga realiteti. Malli për djalin rritet, sepse një fotografi e bërë para shumë vitesh nuk mund ta shuaj dot atë. Po fëmia që ai la pas dhe që së njohu kur, a do ketë mundësi të shuaj mallin e tij ndonjëherë? Për të patur të njëjtën ndjesi si gjithë të tjerët, teksa shqipton fjalën baba. Më të më qovë se shgjallë, a i vetëm të dali thot, jam gjallë, jam tu, nuk i kërkojmë me diqka, por djallin të interesa. Për bërë të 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 të